Përshëndetje tonë me unë Jometsi, mirë sërët në channelin tem Gamecast TV. Arsyeja që përbëj qëtë video është se shumë për juve, po vetë një pse nuk jo mo aktiv, se kur përbëj live stream, jeni të vetë pse nuk jo mo aktiv në channelin tem ka një video ose dy video gjithdo ditë. E qësa shune e kom përzigjen edhe arsyjen mi u thonë juve qka është edhe nështë am kuptoni se për 2-3 ditë lirona edhe të na vazhdojmë si gjeth me ka 2 video nditje që mu i mi u thonë se që kjo kamera ma piti krojnë duhet mi aboni me bleja si për me ka kushtu se shumë e ronë dhej krasi me telefon se une dhej sa dveq me telefon ku mbo kushtu edhe një prej arsyve të kryesore është se mas nesër jëm të e kryu masterin kom me mbrojt temin e diplomes edhe veç ato e kom kry s'muj mu fokusu diçka tjetër si ta kry ato atere më frije mund dhe me vazhdu me video gjdo dit tëna edhe sende treja kena me pru du me tho ajo është një prej arsyve e dyta është se kan me ashtë tash mjeshtri qëtu kan me qit fasad në dhëmë teme me ndrejq po une kom me dojt në dhëmë teme atje në tjetër në atë pjesën e vogël që është tash kini me po që kena mu këthuj aty edhe aty kena me mbet deri sot i bojmë 100.000 suba kismet pizotit ka daldale edhe me normal mendimin e juj jena ardhe qëtash dhe i ku jena qëtu fajmë derit shumë edhe qërën i veç a kom sot une krej që të sende une kom mi hek vë që ta fokusoj këto shupri qesh krej që të sende une tash duhet mi mbajt pisht ujt e mi qit aty veç kështë një sokabla këto veç kështë një sokabla kështë një sokabla mu tut njeri, të në jo pun, ku mu kryjë sot qëtu e i. Për s'ka dertë, e kryjmë në asa ma shpejt që t'pun edhe vazhdojmë. Besëm një se më ka marrë mali me po video gjithë dhe ditë edhe për një arsye ku më bletë që t'ka merë qëtu qaj se kena me bo gjithë shka kini me po. Po im t'ashtë dhe i qëtu me po aqësh është vendin një herë, po në esër mundin e që, qëtu e kom që të green, blue screen që e kom qitë që shtu qaj. Kush më ka përcirë për fillimit e din se e kom pas kompjuterin këtona po tash po dalim qështu që edhe tash qështu është qështu edhe këtu është qështu diku 1 meter e 30 cm i kena kështu ko vend po qëtu do në me qitë kompjuterin edhe pritën i nesër video në desktopi lolla të e mbaj qëtë aparat në gjithë që është nga dohet me porosit diqka për me kap diqë është ma letë me mbajt qëfar zoni qëtu interesant po del edhe njëra deshta me shvizu rastin mi u thonë fajm derit shumë që jeni të më përkro pritën i nesër video në desktop setup nështë të nga del me i qysh une së qash si ta kry qëtë video kom pun së po thonë veç një edhe një 3 orë të plota qëtu pa unë dojlë hish kena me punu kom u ljoll edhe mbujshë me kryje dhe me qitë edhe kablat këtona me qpune, tavanin, mi brori jetin kena shumë pun po krejt kryjen sot nuk dona milion për nesër kur gjo hiq fam deri që e një pjesë e shti qanelit mos rënë me bosherë edhe shkjen video në arshme.